Voskupoja ka qelur zyrtarisht sezonin turistik. Edhe këtë vit fshati piktores ka përzjedhur 24 qershorin që përkon njëkohësisht edhe me festën e Shën Prodhonit, e njohur si një nga festat më antike të besimit ortodox. Qindra e vizitorë nga Korça dhe rrethinat janë bërë pjesë e festës ku nëpërmjet një panajiri janë promovuar edhe vlerat voskupojare. Fillimisht turistët kanë kryer rite të ndryshme fetare në manastirin e Shën Prodhonit dhe mandej janë argëtuar në natyrë me familjarët e tyre. Në radhë të parë të na gjej gëzuar të gjithëve. Ter popullin shqiptar. Jemi aq mirë sa s'ka ku të veje. Këtë vit e kalojmë gëzual, e nga motë gëzual, për të tel nga janë e nga s'janë. E të respektuar qofshin që vinë në këtë fest. Festa ka vijuar gjatë në Voskopoj, margëtimet të ndryshme ku nuk kanë munguar edhe produktet artizanale dhe ato historike e kulturore.